Dafina, ti je uaqën ka semi. Ditën e djeshme, semi Jaupaj ka publikuar këngën e re në bashkëpunim me Ron, por pristi pak, teksa sheh klipin, ndërmon të vjen Dafina Zeqirin. Lëvizjet, kënga, ambienti, çdo gjë e kompleton këngën dhe na çon direkt mendjen tek Dafina. Nuk ka asgjë të keq që të frymëzohesh, ama edhe kaj shumë jo. Madje tamam na u dukën si Dafina dhe DJ Kik. Dafina ka dalluar gjithmonë për stilin e saj unik duke bërë diferencën nga të tjerët, por duket se tani nuk është më e vetmja.